Mozik i pas kalon shije të keqe, Loredana habit me deklaratën rreth martesës. Loredana Zefi ka kohë që i ka dhënë fund lidhjes me Mozik, por dyshja vazhdimisht përfliten në media dhe rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje çdo deklaratë e tyre shihet me një sy tjetër dhe gjithmonë dyshimet e para shkojnë se janë dedikime apo thumba për njëri tjetrin. E tillë ishte edhe deklarata e fundit e artistes ku foli rreth martesës. Në një video kur reperja publikoi në TikTok, një ndjekës e ka pyetur nëse ajo po mendon për martesë apo diçka të tillë. Dhe përgjigje Loredanës ishte: "Un kam fobi nga martesa, vëlla." Dhe sigurisht, kjo përgjigje e saj nuk ka si të mos lidhet me Mozik dhe lidhjen e tyre të shumë përfolur me ulje dhe ngritje. Çifti ishin kurorzuar në ditën e ardhjes në jetë vajzës së tyre Hanës për të ndarë e ribashkuar prapë. Thank you.